Në kuadër të zbatimit të aktiviteteve konservuese restauruese për vitin 2017, sipas arkitektit Shafi Gashi, në kalanë e Prizrenit janë duke ardhur në përfundim punimet arkeologjike që lidhen nga koha e bronzit të hershëm e deri në vitin 1913, kur definitivisht braktiset kjo kala, por e dëmtuar shumë nga luftrat botërore dhe luftrat ballkanike. Është një buxhet mjaft i mong në krahasim me vitet e tjera, edhe shpresojmë që gjatë pjesës së dytë të vitit ta arrijmë ta përfundojmë në njërin sall ekspozitën arkeologjike, e cila do të përmbahet me artefakte që janë gjetë në regionin e Prizrenit dhe në shumicë artefakte që janë gjetë në mbrëmjet e kalas, që çdo vizitor që e viziton kalon të ketë mundësi krahas njohurive mbi arkitekturën dhe begatin që ofron kalaja dhe të merë njohuri edhe mbi artefaktet ose gjësendet ose objektet arkeologjike që janë gjetë në kala që përbojnë një ose që përfshin një gamë të gjerëkuar duke filluar nga bronzi i vonë deri në periudhën e vitit 1913, ku përfundimisht kalaja është braktis nga dhe është dëmtuar shumë rënd nga luftrat e para ballkanike. Por ai në këtë rast ofron një shifër tepër të lakmueshme për numrin e vizitorëve që i bëjnë këtij monumenti të rëndësishëm që ka Prizreni. Ai tha se mesatarisht në ditë ka nganim i vizitor, ka ditë kur ka edhe më pak, por ai pon se ka ditë kur ka edhe 3 deri në 4000 vizitor në ditë kalaja e Prizrenit. Thuajse mesatarja e vizitorëve për çdo ditë të kalendarit vjetor është rreth 1000 vizitor. Do thotë nga një herë, për shembull, kur ka ditë me shi, bie numri i vizitorëve, kur ka ditë ftofta, bie numri i vizitorëve, po në pranverën e hershme dhe në vjeshtën e vonë, numri pothuaj dita ditës shkon deri në 3000-4000. Edhe në këtë ditë vape, për shembull, pothuajse kemi jashtëzakonisht shumë vizitor, edhe pse është ekstrem vape madhe, edhe pse është për të ngjitur kalo një mundim bajgi i madh, po gjithsesi kemi mjaft vizitorë. Dhe në këtë kontest, kalaja është monumenti i parë në Kosovë që ka vizitor më së shumti në territorin e Republikës së Kosovës. Kurse nëse për në kala rregullohet edhe teleferiku, ai tha se kjo do të shtojë numrin e vizitorëve, sidomos të grup moshave të ndryshme. Qasja me forma të tjera në kala, gjithsesi e rrit numrin e vizitorëve, por shumë mund të ketë vizitor të kategorive të, ose të grup moshave që e kanë vështirë të ngjiten, si që janë pleqt, fëmijët dhe personat me asi të kufizuara e kategori tjera të shoqërisë. Kështu që gjithsesi edhe ky ose kjo infrastrukturë për të ngjitur në kalo do të arrit numrin e vizitorëve. Bile nga njëherë ne si kemi shqetësimin se a do të arri të i rezistoj ky monument atë shumë vizitorë sa që ka aktorisht dhe që do të ketë në të ardhmen. Do të bëhet përpjekje maksimale që të ketë një menaxhim jashtëzakonisht të mirë në mënyrë që të ketë mundësi të rezistoj numrit kaq të madh të vizitorëve. Zbatimin e punimeve në këto monumente bëhet nga ana e Qendrës Rajonale për Trashëgimi Kulturore në Prizren dhe nga Ministria bashkë me Ambasadën Amerikane dhe sipas projekteve të planeve teknike të miratura dhe nga Komisioni për vlerësimin e projekteve restauruese konservuese në kuadër të Institutit të Kosovës për mbrojtjen e monumenteve.